Pa nuk isha për deklarat, po, por isha për disa dokumente, sepse normalisht, normal, nuk mund të flas për gjërat më në detaj. Se s'ka dhe gjithë të flasë në detaj. Atër, ju kërkuat ko, në pak ditë më parë, ju kërkuat ko që të merrni disa dokumente se takon kallëzimit të depozituar në SPAK për çështjen e dëshpërblimeve të tërmetit. Po ti pas informacion më shumë sa unë. Po ju pra duhet të informoni. Jo ti pas informacion më shumë sa unë. Tani nuk më kërkoj, erdha me dëshirën time për të sjellë sa dokumenta, të flasim me dokumenta konkrete dhe jo me fjalë. Po pra, për çfarë? Dokumente që ti bën ato që u dërzuar. Për çfarë? Tendra apo për abuzime? Tani mos flas për hetimin s'ka lidhje fare me ç'është bë pritur. Po për çfarë është? Se s'paku me sa dimë tonë. Po ju dini është një kallëzim i bën nga disa persona që ju dini më mirë se unë. Por nuk mund ta përbatin punën titanike që po bëhet në Bashkitë Kamzës. Se sa vetë mund të bëj gazim. Të lajm që të dalë me vendim në fund prokuroria. Nëse prokuroria pretendimet e kallëzuar. Keni një qendrim për Tamos, sjellim të bësej se ato shtarimet e mia. Thjesht sola dokumenta zyrtare, të flasim me dokumenta. Aty akuzat e kallëzuarve. Si mohoni? Po ti gjykoj prokuroria, si gjykoj unë tani. Për mua janë shpifje, kaq. Po. Për mua janë shpifje dhe nuk përbatet dot puna titanike e bashkisë. Dhe qëllimi i juve sot për të bërë transparent çdo çindar që investohet nga Bashkia Kamzës në hyrë të qytetarëve të Kamzës. Se cilët më mbështeten, më votuan me 14 maj. Dhe kishte qëllimi ja dhe si me sot me dëshirën time. Thank you.